Të ndëruar zonja e zëtrin, të ndëruar dashamir të artit e të kulturës, kam nderin dhe ndihem e privilegjuar që sot para jush të prezentoj piktorin e ri shumë të talentuar, zëtri Kolë Bojaj, I cili për herë të parë paraqitet para publikut me ekspozitën e pikturave të ti, të krijuara në kohë dhe vënde të ndryshme. Kola e ka lindur këtu në fshatin Dushiq me 27 shtator 1999. Në Tuz ka kryer me sukses shkollën fillore të mesme, besoj se të gjithë e keni të qartë se në çfarë kushtesh e rrethanash. Gjatë shkollimit ka treguar talent, veçanarisht për artin figurativ, por edhe për shumë çka tjetër. Fal dashurisë për këtë lloj arti, por edhe për vullnetin e madh për të arritur sa më shumë, por edhe angazhimit do të thosha të pashoq, të nanës së tij, Sandrës Bojaj, e cila sakrifikoi pothuajse gjithë jetën që t'u krijojë të gjitha kushtet fëmijëve të vet që t'i qesë në rrugë të duhur, edhe përkundër shumë problemeve dhe mangësive me të cilat është përballur dhe të cilat i keni të njohura të gjithë ju. Talentin për pikturë mund të them me siguri se e ka trashëguar nga jati, I ndjeri Tom Bojaj, I cili I dhuroi malësisë dhe gjithë popullit shqiptar televizionin e parë me program gjithditor në gjuhën shqipe. Pa dyshim, nuk kam nevojë të flas më shumë për piktorin e ri malësor Kolë Bojaj, sepse për talentin dhe punën e tij flasin lapsi, brusha dhe ngjyrat, të cilat I kombinon me mishtri e në veçanti pikturat e ekspozuara në muret e këtij objekti, gjithsesi në ekspozitën individuale e të pavarur të tij, e cila do të jetë hapur deri me datën 18 gusht 2022. Ju faleminderit e mirë se keni ardhur në këtë eveniment kulturor të dhojtë të vetë. Faleminderit kolegës sime Gabriela Gjelaj për prezantimin e piktorit të ri Kolë Bojaj. Kurse tani kam nderin t'ja jap fjalën njohësit shumë të mirë të punës dhe talentit ton të ri Kolë Bojaj, zotëri Andi Hila, I cili e ka përcjell punën e Kolës dhe ka ndihmuar në ngritjen e tij si piktor, I cili me talentin e tij premton se së shpejti në mjedisin ton do të kemi një piktor me emër në malësi. Andaj ftoj profesorin Hila që të marrë fjallën. Ju falenderoj të gjithëve, por së pari të falenderoj Kolën, I cili na dhuroi këtë ekspozitë shumë simpatike. Në përgjithësi, na që merrena me artin viziv, nuk e kena të letë me folë, sepse I takon një fushë tjetër artit. Por për Kolën është një personazh jashtëzakonshëm që I ka ndryshu, ka rritë me ndryshu edhe komplet tematiken edhe komplet zhvillimet edhe në studion të eme. Shumë shpesh Kolën e marrë edhe si shemull me ndancit e tjerë për arsye se personifikon një shpirt të butë, të brisht, të dashtun dhe shumë të pastër. Dhe një artist nuk mundet me mjetu gjatë pa një shpirt të tillë. Me këtë rast, unë do t'ju jap edhe nërthojza qelësin për me vëzhgu me vëmendje ekspozitën, e cila pasqyron pikrisht shpirtin e Kolës, pra mundon ju mu afru me pa pikturën e Kolës për jafër. Kola mundohet dhe punon me shumë dashuri çdo detaj, Pra, vëzhgoni me vëmendje detajet, vëzhgoni delikatesën e ngjyrave që bëran nga, pikrisht nga delikatesa e shpirtit të tij. Të shëndum e tregulli një sekret që as Kola nuk e din, qysh nga filimi I ardhjes Kolës në studio të eme, në vend si me mësu unë Kolën, kam mësu unë shumë ma tepër se sa kam mësu Kola, kam mësu unë për I Kolës. Bravo, Kolë. E falenderojmë profesorin e njohur për fjalët e bukura e domethënse për piktorin ton të ri dhe besoj se këto fjalë të bukura dhe angazhimi I deritashëm, por edhe I arshëm I profesorit do të paraqesin nxitje të madhe dhe vullnet të shtuar të piktorit ton, Kolë Bojaj.
Tani e ftoj njeriu që na ka mbledhur sonte këtu, autorin e këtyre pikturave të bukura që do t'i shihni, që me 2-3 fjalë t'u drejtoj të pranishëmve në shenjë respekti dhe falënderimi. Mirëmbrëma. Mbi se kene arë në ekspozitën time, duhet ta falenderoj profesorin tim Andi Hila. Faleminderit të gjithë juve për prezencën tuaj. Piktori ju një ri, jo e të se di të vizatoj bukur, por veqohet nga të cilët moshatarit e ti për gjunë të rjelshme e të bukur shqipe, një gjunë të pastër letrare, që mund t'ja kenë lakmi e la ta që kanë diplomen e profesorit të gjunës shqipe. Faleminderit zotri Kolë Bojaj, kurse ta njeftoj kryetarin e komunës zotri Nik Gjeloshaj, që ta shpal të hapur këtë ekspozit të veçantë lë shumë interesante. Zonja dhe zotri, familje ndëruar Bojaj, dëshiroj që dhe mënyrë institucionale këtu në emër të komunës të regojmë për krahjen, për talent të ri, për trinë tonë të cilët performojnë, punojnë, kem rast ku me këtë Kolë në të regojnë që vullneti, shpresa janë gjithmonë më të forta se ato që mund të jenë vështirësit, veçantit e asaj, për cilat ne i kalojmë për ditë. Mendoj që fjallia fundit e profesorit, cilë në lani mesa shumë qartë, ma të fjallin e fundit, është e bolshme që të e shpajt e hapun këtë ekspozit dhe që të gjithë të mësojmë për e këtë në veqorive tona shoqore. Ekspozit në shpajt hapur dhe falimderit.